Reshjet intensive të shiu gjatë mbrëmjes të mërkurës kanë shkaktuar probleme të shumta në njësinë administrative post-trip të bashkisë Shkodër. Deri tani mendohet të kenë rënë më shumë se 279 mm shi, reshje rekord këto krahasuar me ato të dimrit të kaluar. Rrugët e bllokuara nga rrëshitja e gurve dhe dhëut kanë vështirësuar edhe më tepër lëvizjen e qindra banorve, të cilët përmes rrugës së Prekalit lidhen me njësi të tjera administrative. Këtë rrugë bën përditshme. Jo, po gjithë llogarinë, gjithë zona mi Shkodrës, edhe lidhet direkt me komplikun mbrapa kjo rrugë. Në një rrugë, më thonë se rrugë e fshehur ose pe kamon private. Por kjo është meze në si e keni më sipër. Më sipër është marramense. Po goma makinës, le të çat goma prishë asfaltin. Rreziku shihet. Pse më ta thonë? Rreziku shihet. Kta ne ndonjë më shumë me bë përqind, se sa për njerëzit kanë llomorën si përqind në atë. Se sa për popullsinë si jeton gjithë zona Lugazinë, gjithë zona mi Shkodrës. Gurë kanë rabë, vajë ka mush, në gara ujtë me nërë, në të shpije në përë. Dhe ka rëse, ka bloku rruga, ka Prekali, ka nëltë, bolë. Kena gurë ka si, dhe kena dorë zotit. Bashkja, se qashtë në nevojshëm me hinë në rëhim të punë, për blokohet gjitha gjanë. Do komunikacion blokohet, si na, si ata, si për servite dhe më ke përsedit për që vit, është dhe vit, jo si vit. Kjo është rrezikshme për gjithë, se veç një kalimit. Panorët kërkojnë angazhim më të madh nga ana e bashkisë Shkodër për pastrimin e rrugëve nga dheu dhe gurët e rënë. Unë rrinë në ushtrejt, është ura si lidhë lazja në drejë më tanë, lazja këti lazja ku rrinë, atë të s'ka lohët mas një, si thëjmë, me hajvan barë. Pa e duhet ma, po kësh përgjën, kësh për të nimonë. I kora buri bos vjetë shkamat, ka shemë shpini dhe asi leks, asi kanon asë ma asë bëha tjallë. Si rejema është kjo, që bashkia të interesohet ma shumë për rrugët rurale se sa interesohet. Rëshitja dherave dhe gurve në rrugën e Prekalit, e cila kalon përmes disa fshatrave të njësisë post-trip, është një problem i përsëritur ndër vite. Por pavarësisht situatës kritike që paraqitet, institucionet përgjegjëse duket se nuk e kanë marrë seriozisht rrezikun që i kanë ostet qindra banorve në këtë zonë.